Tjetje, çfarë ka të reja nga ky aksion, çfarë informacione është vinë ditën e sotme? Përshëndetje Nisida, ka shkuar në 220 numri kamerave të çmontuara dhe të sekuestruara nga policia në qarkun e Tiranës. Siç raportuam edhe gjatë ditës së djeshme, policia në një njoftim zyrtar deklaroi se 155 kamera sigurie të palishme ishin çmontuar dhe sekuestruar dhe ishin vënë në hetim 37 persona. Aksioni ka vijuar edhe mbrëmjen e djeshme dhe gjatë bazditës së djeshme në qarkun e Tiranës, në zonën e Kamzës dhe në zonën e Vorës. Në zonën e Kamzës janë sekuestruar mbi 60 kamera sigurie, duke çuar numrin total në qarkun e Tiranës të sekuestrimit të kamerave të palishme në 220 kamera të palishme. Dua të theksoj faktin se në zonën e Kamzës specifike veçantë është të gjithë kamerat e sigurisë ishin vendosur në banesa private dhe të gjithë rrugët e zonës së Kamzës ishin të monitoruara dhe të vendosur kamera sigurie në mënyrë të palishme. Pra zona e Kamzës është zona me shumë kamera sigurie të vendosura në mënyrë të palishme në qarkun e Tiranës. Interesant është fakti se në zonën e Vorës deri më tani nuk janë dhe nuk janë çmontuar asnjë kamera sigurie të vendosur në mënyrë të palishme. Pra, edhe pse prej dy ditësh, Komisariati i Policisë së Vorës ka zhvilluar kontrole të intensivshme në të gjithë zonën për të sekuestruar dhe çmontuar kamera sigurie të vendosur në mënyrë të palishme. Deri në këtë moment nuk është gjetur dhe nuk është sekuestruar asnjë kamerë e vendosur në mënyrë të palishme. Pra, zona e Vorës është zona më e pastër sa i përket vendosjes së kamerave të palishme nga eksponentë të krimit. Do të theksoj faktin se burime zyrtare nga policia e shtetit më bëjnë me dije se aksioni për çmontimin dhe sekuestrimin e kamerave të palishme vijon dhe do të vijojë për më shumë kohë dhe deri në këtë moment në gjithë territorin shqiptar janë sekuestruar mbi 450 kamera sigurie të vendosura në mënyrë të palishme dhe janë vendosur nën hetim rreth 90 persona si posedues të këtyre kamerave sigurie të vendosura në mënyrë të palishme. Gjatë ditës së sotme aksioni është zhvilluar në qarkun e Elbasanit ku janë sekuestruar rreth 40 kamera sigurie dhe janë vendosur nën hetim 7 persona. Gjithashtu burime zyrtare nga policia e shtetit më bëjnë me dije se përveç kontrolleve për çmontimin dhe sekuestrimin e kamerave të sigurisë në të gjithë zonat e territorit të vendit tonë, kontrolli dhe monitorimi është duke u bërë nga policia e shtetit edhe në ato zona ku janë çmontuar dhe sekuestruar kamerat e sigurisë për të parë dhe monitoruar nëse eksponentë të krimit do të rikthejnë sërish këto kamera të vendosura në mënyrë të palishme. Po, faleminderit Igli për informacionin që përcolle. Faleminderit juve.